Tha kemi mshel lokalin e thirra policinë, ose mytem, ose ec. Kaq. E sakt, a është e vërtet që ka pas raste jeni kërcnu? Kërcnim normal, po. Kërcnim kur e kom hap fillim, trion, po. Çfarë kërcnime është ke pas? Shembull, erdh një njeri mëngjes në salon edhe lypke pare, kaq po du edhe i thash. Për çfarë arsye kërkojke pare? Për një faj që ka bo dikush, një punëtori me diçka, me flok, edhe lypke një shumë ekstreme kështu, edhe erdh mëngjes salon, tha, e ka thonë punëtorëve mshelni lokalin. Punëtorët e ka mshel lokalin, tha, erdh tani erdha unë, mu më thirrën punëtorët, erdha, tha kemi mshel lokalin, e thirra policinë, erdh policia, Tani ky njeri e ka bo policive kështu, polici janë shku. Ai person? Po, ai personi që erdh kërkoj që erdh me mbyll na lokalin. Po. E thirra policinë, erdh policia. Ky njeri e ka bo policive kështu. Edhe policia u Edhe polici veç refersin shku. S'e nal hiç me pyt kurgjo, veç e ja ka bo kështu. Po e ke kuptu masanej se kush ka qenë ai person i me po, ndikim? Po, na ballë në ballë jena konë me ta. Edhe thash, unë, a din kur e mbyll, e mbyll lokalin, duhesh me myt një herë. Myt një herë mu, tani e mbyllet lokali. Po duhesh një herë me myt. Asnjë send nuk t'i jep, i thash. Asnjë send. Thash, veç ec pi këtuhit. Ose mytem, ose ec. Kaq.